Përshëndetje, pra në këtë vlog do të ndjekim unë dhe motra jemi që kemi vajtur në një udhëtim 5 ditor. Jemi nisur nga Tirana me autobus për drejtim të Athinës. Udhëtimi ka zgjatur 14 orë. Më pas kemi zbarkuar në portin e Lavrio, prej ku kemi bërë një rapid test dhe më pas kemi hipur në anije. Ne kishim një dhomë në katë 7, një dhomë pa dritare. Në dalit e Tepelenës se kemi ndaluar te Volvi, edhe do ham çka të vogël edhe pse duhet I kthejmë eurët në lek, s'marrëm lek, e po ikim të ham. Ky është vakti ynë I mbrëmjes, si imi jo, se unë jam vegetariane, po tani ne kemi ndaluar në kufir shqiptar. Mos po kuptoj pse na thanë të nga autobusi, çorëm edhe valixhet. Aq Engels afër sa kapti bora. Ka librin tim. I have my phone. Kemi goxha afër Athinës. Unë filleta po te preri besi se tani do pi. Pam një diell roz. Ishte shumë I bukur. Insert footage right. Një numër të valixhat dhe na thanë ta sjenim këtu në qytet e Fugoni dhe merren këta çunat vërtetësuar deri te dhoma, ne nuk kemi kat 7. Ne jam I lumtur që jemi në katet më të fundit. Kështu. Unë dhe Besa mbarojmë testin PCR, rapid test, na bën foto, na dhan këtë që quhet COVID tracker, na bën një foto para një timoni anije edhe kaluam atë gjë që kontrollon me gjërat metalike që ke tani po vemi për ta anije. We're deck 7 people, our deck. Kjo ishte dhoma e gjumit, ku ne ndënjëm nuk ishte dritare dhe ishte e vogël, por mua më pëlqeu shumë, ishte e rehatshme, kishte gjithçka çfarë na duhej, një tharse, ujë të ngrohtë kishte të bollshëm, një botanie, pasi në vërtet aty ishte goxha ftohtë kjo dhomë. Janë nisë tani dhe Besa nuk po çoj nga krevati. Besa çou! Unë duhet të dalë jashtë shoh. Vendi më I qetë ishte dek 5, pasi katet më lartë ishin më shumë për argëtimin e klientëve, por na mësuan edhe se çfarë të bënim në një rast urgjence dhe ata ishin që të gjithë shumë korrekt. Mbërritëm në Mykonos rreth orës 6 mbasdite dhe do rinim në ishull deri në 12 të natës dhe ishte vërtet një nga vendet më luksoze që kam qenë ndonjëherë në jetë. E meriton të jetë një nga ishujt më të famshëm të momentit. Vërtet jam mahnitur me sa I organizuar, sa I mirë mbajtur dhe vërtet kishte shumë njerëz në Mykonos, pavarësisht se jemi në një kohë pandemie. Për gjatë shëtitores mezi mund të ecje, unë më shumë kam parë rrugët e mbushura me biznese, madje hyra edhe në një galeri art. Sa po hyra mu afruan djali te muzeu dhe më informoi se ishte në shërbimin tim për çfarë do të kisha nevojë dhe më bëri përshtypje ky gjest kaq
i sjellshëm nga ana e tij dhe ai krepi që sapo pam ishte 9 euro, por falet se është Mykonos. Pas se kënaqem jashtëzakonisht Mykonos, u kthyem te Kroqera dhe është shumë e lehtë hysh, thjesht i tregon kartën që të japin që në fillim dhe pas e pate këtë do e kesh problem të hysh. Me ma fjalë të e ke si mjet identifikimi dhe duhet ta tjetër. Nuk mund të thuash thjesht, unë jam te ju. Tregosh letra, duhet kesh ta. Dhe programin e ditës së ardhshme na e sillnin për ditë në dhomë një natë më përpara dhe kjo më pëlqeu. Këto shfaqje ishin të përnaçme dhe madje bëheshin nga 2 herë dhe vërtet kërcimtarët, akrobatët dhe koreografët ishin shumë të aftë dhe dinin si ta kënaqnin turmën. Te mëngjesin tjetër zgjohemi në Milos, që ka shumë plazhe të bukura. Nën tani që po ju flas Angel Number dhe jemi te porti i Milosit, po presim të vi pjesa tjetër e grupit. Ne jemi numri 6, siç e kam gjetur në këtu, 6. Edhe me autobus tani do na çojnë te një plazh, një nga plazhet më të mira në Milos. Me kujtën tonë do niseshin në 8, kështu që edhe u zgjuam herët, u alarm, dhe se më flije shumë që u çova. Vajta nga mëngjes, u bëra gati, isha gati nisesha në 8. Ora 8:40 akoma s'ishim nisur ne, nga ora 9 u nisëm, do me thënë me orën shqiptare ora 8 do të ora 9, mi sa duket, dhe kjo është vërtet masare shumë, kur në humor të keq. Me këto pajisje, guida mund të na komunikonte për vendin dhe në qoftë se ishte larg prej nesh, pasi ishin radio. Philakopi was first excavated by British archaeologists in the late 1800s. Shtypje që na dhanë dhe uj fala, se ne kemi marrë një shishe shumë të rënduj me vete. Edhe po mbaja unë çantën ishte vath, po u kënaqem shumë këtu vajtëm tani. Shohim këtu amfiteatrin e lashtë, por më vonë shohim vendin ku është zbuluar Venusi i Milosit, statuja e Venusit, e cila sot për sot ruhet në Louvre në Paris. Madje guida na tregoi dhe historinë pse Venusi u bë perëndesha më e bukur. Në mendimin tim, ushqimi në Kroqer ishte shumë i shijshëm, sidomos frutat dhe perimet që kishin një ëmbëlsi shumë të veçantë, por dhe ëmbëlsirat ishin shumë të mira. Dhe jam ullur poshtë hijes e një peme, po kënaqem këtu, kam bën kokën te çanta. Përballë meje po shoh një traget që po merr gjatë makinash, rradha.
Në anije nuk kishim internet, vetëm kur zbristim në porte apo në qytete mund të lidheshim me wirelessin e bashkisë. Aktiviteteve bëheshin në katin 9 dhe unë isha në katin 7. Një gjë për të mbajtur parasysh është që këtu është shumë tokë. Dhe unë thjesht po iki çik te dhoma ime të bëj një make-up shpejt. Hello, good morning. Sepse Everything is fine. Do we have some that is more bottle? sepse së shpejti do nicemi për ekskursionin tonë në Kret, bëmë një ekskursion dje në Milos, ishte shumë ekskursion i mirë. Super ekskursion. Është vërtet shumë ftohtë, është si frigorifer, domethënë. Edhe unë tani që do vete të lyhem një çik do mbaj atë batanien krave, edhe në dhoma. Në Kretë që në 8 kemi pritur guidën, tani në autobus dhe në nisemi. My name is Ariadne. We will be together today. Po venim drejt ishujt të Spinalongës, por koha nuk na premtonte për të marrë një vark dhe për të vajtur vërtet atje, pasi nuk ishte larg, thjesht e pam nga larg, nga guida mësuam se më përpara ka shërbyer si një koloni lebrozësh, derisa më në fund ju gjet kura sëmundjes në 1950. Kjo është Europa, vajza e një mbreti dhe është me Zeusin në formë demi. Ajo është mamaja e Minosit, i cili u bë mbreti i rëndësishëm i qytetërimit minoan. Po i afrohemi portit të Pireut në orën 8 dhe në fakt na u desh të prisnim 2 orë, derisa morëm leje nga porti që mund të zbarkonim dhe më pas të nisemi për në Tiranë. Duke duhet bëjmë 200 km më shumë, se agjencia jonë ka bërë një gatres, kështu që do kalojmë jo nga Kakavia, por nga qafë bota, kështu që bravo agjencia, bravo.